Name of the Populi! Ibuprofen, është ilaç shumë mirë, do ta pish 3 herë ditë. Se kam këtu Nurofen, është diçka e tillë si ibuprofen, nuk ka ardhur me ilaçet. Faleminderit doktor, dhe na merri ti pi sa herë që të duash, e kupton? Sigurisht e ky ilaçi që më herë tjetër dimua dhe ky sigurisht jashtë fajte. E kupton? Ne këto ilaçe kemi në spital për të kuruar prehet e bardhë. Ore more një tupë ndek të lutem shumë tani, më jep këtë që më herë tjetër të vi prapë më është tjetër. Hajde tani. Përpishu ta ule zërën se jemi spital, të mora e vesha përra. Ti mua mos më tregosa natin, se po që puna për lekët, që më përmën lekët, lekët vetë një dhe. Mora e vesha përra. Po pip, që i more, po pip, që i vetë. A të të tregoj u ty, parë më të shdo të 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 Qimër të korruptuar, shushunja që po i pipi qatë të njerëve! Bajni më shdo të mënoj, bajni më të mënoj, kash më të mënoj! Mokin!
Dmitri, Trilli, Dhitrimi. Dimitri! Dimitri, kam sjell edhe prova, të cilat vërtetoj dhe argumentoj më së miri skizofreni e fshehur të 30 ditrë. Dimitri! Dimitri, që ditën që ka lindur, i ra mamis nga dorë. Tu është një fletore e cila qartëson më së miri është fanë shumë i madhë mbi transformimin alucinativ që i bën 30... Dimitri? Viruset që ndryshme e cila u gjithë në gjithur me studimin e ti. Që në grupë të tretë... Kjo është njëri fakt, kurse prova që të ajo që ka është më e vështira e cila që prove agresiviteti të ti është edhe objekti me të cilin ai ka goditur kolegun e ti është i kadrit. Të temë se ai ka fantazuar me disa detaje pa peshë të sëmundjes. Bile ka abstraguar me to si t'ishte kaldareja dhe gjorqin e ashtu. Përplasja e madhe me të vërtetën dhe kundërshtia që i ka ardhur si pasoj e ka quar dit Dimitri në një konfuzion mental total që i ka theluar shenjët e një skizofrenie të të Zoti, është i detyruar ti nështrohet kësaj kure në spitalin psikiatrik të Burgut. Deri sa të heqë dorë nga ideja ti fikse mbi hepatitin K. Dhe kjo është një prove qartë që tërësia nuk është manipuluar. Që shikoni se çfarë bën për individin. Pa! Ata për imorajtu, se që bota ju njerë gjutisë të kështë rjo. Që bota? Sa të vjedhur ti mordotrime atë shtrimin e rrugve? E ka vjedhune! E ma se kemi! Nga prova ti e tondi nuk është vërdet dume, ba! Dane kuti, dane kuse, që ta të tosef që kemi njerë originali, ba! Ose të vërdet e patre dhe tonë dhe originalja! Kujte të tosef! Kujte të tosef! Kujte të tosef! Kujte të tosef! I rrapët njerësi, i lepë rrugve! I rrapët ju e korë pushtetit e lunë! Lunë në këtë duatë të lunë, se të dojnë të i pushtetit! Po për i të ashtu, të taj kështë shmiturë me lunë! E për i të ashtu, të taj kështë shmiturë me lunë! E ja, brimu një këtu këtu! E ja, brimu një këtu këtu! E ja, brimu një këtu këtu! Lunë, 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 Ja ky gjyq, unë kuptova që smundja që unë kam zbuluar, nuk është thjesht në gjyqë ditë. Jo, ajo është shëqërorë. Tani unë e kuptoj pse shumë fenomene të çuditshme dhe të dëmshme të këne, kanë jetë gjatë. Pse ligji bëhet për të mirë në individëve të veçantë. Pse ngatrohet zhvillimi me vjedhjen. Pse ngatrohet fjala e lirë me shpithjen. Pse nga prohet, shoqëria jonë, ecja jonë për para, me zhvillimin. Ju po akuzoni njërësit e thjeshti pandeur? Jo, po përpiqem të zbuloj pse këto fenomene tek ne janë kaq jetë gjata. Sepse tashmë të gjithë janë të bindur, që për të ecur për para, pa tjetër duhet të vjedhë. Madje disa thonë kjo është më mirë kështu, sepse ndryshe nuk qarkullojnë gjithë ajo masë e madhe me para në vëmë. Nuk ka rëndësi si qarkullojnë në mënyrë të ndershme, apo jo, në këtë mënyrë, në amoralitetin, e kemi këtyrë në moral të hefnë. Shumë bukë. Atëherë, i dashur popull, ju, që keni qarë rrugën e historisë me shpatë në dorë, ju, që më kaloni tani parasyve, ndërkohë që i hidhni italian vigunë për bitela, që luftoni do grytën e Beshgoranit, ka ardhur momenti që të tregoni votën tuaj. Kush është kundër vendimit të gjykatës që i pandehurit të përfundojnë në spitalin psikiatrik të Burgut të ngrejtojnë? 1, 2, 3, 4, 5... Pak, volim, ja? Volim, 6 vota! 6 vota! Kush është pro vendimit?